Mediat ndërkombëtar reviuin t'i bëjë një hon turizmit në Shqipëri, pas prestigjioses franceze Femina, edhe gazeta gjermane Die Zeit i ka kushtuar një artikull turizmit shqiptar ku evidenton bukuritë natyrore dhe mikpritjen. Uji është blu-bluz dhe ushimi i shëndetshëm, shumë plazhe janë pothuajse të paprekura, hotelet janë të lira dhe njerëzit janë aq mikpritës sa mund të birësohet shumë shpejt ose të paktën të puthesh në faqe nga një grua në mosh gjyshe. Shkruan artikulli. Më tej gazeta vijon me përshkrimin e disa prej zonave më të pëlqyera nga turistët në Shqipërinë e Jugut, Lukova, Vunoja apo Ksamili. Ndërkohë në rrjetet sociale krahas artikullit, kryeministri Edi Rama publikoi shifrat e shtetasve gjerman që kanë hyrë në vendin ton gjatë këtij viti. Në vetëm 7 muaj sipas Ramës janë mbi 100.000 gjerman që kanë hyrë në Shqipëri. Më herët kreu i qeverisë ka shkruar se Shqipëria mbetet e preferuar edhe për turistët spanjoll, britanike e francez.